kisha bo një thirje, veçanërisht prej teje, me qenë se u heqë kësaj seance, që ti mbahemi randit të ditës. Edhe sot randi i ditës me sa kompanë në arsyetimin dhe kërkesën e grupit parlamentar të LDK-s nuk ka qenë të diskutojmë zhvillimet urbanistike dhe infrastrukturore në Prishtinë. Mbas edhe ka nevojë ta diskutojmë një gjë të tillë, edhe mbas edhe mund ta thrasim në debat të tillë, po sot nuk është kjo tema. Po mendoj se këto shpërthime të kryeministrit që i pam her pas here këtu, më thonë që tentoj që edhe ta përqesh të këtë debat, e tregojnë edhe nivelin e dijes ti për atë se çka është ekonomia dhe çka është shteti. Për shkak se këtu nisi me projektin zhvillimor për Prishtinën. Pra është një pyetje gjithë demokratike, a ka gjë demokratike projekt zhvillimor për Prishtinën? Edhe unë në këtë absurd po i vazhdoj edhe disa pyetje. Pra mund të na tregoni gjë demokratike, cili është bruto prodhimi vendor i Prishtinës? Cili është balansi tregtar i Prishtinës? Sa është varfëria në Prishtinë? E kështu me radhë, parametra këto makroekonomik që përdoren për shtetin, kryeministër. Pra komuna nuk është shteti. Sigurisht që ka nevojë të diskutojnë zhvillimin për të gjitha komunat e Kosovës, përfshirë Prishtinën. Po sot po e diskutojnë gjendjen ekonomike në Kosovë. E këto që u folën këtu nuk kanë asnjë lidhje me gjendjen ekonomike në Kosovë. I dëgjova këtu nga disa ministra që thanë po është rëndësishme se shumica bizneseve që kanë Prishtinë. Pra sipas kësaj qeverie, politikat komunale janë më të rëndësishme për zhvillimin ekonomik sesa ato qendrore. Që nën kupton që ne në fakt nuk pas kemi nevojë fare për qeveri qendrore, por vetëm për qeveri komunale, apo jo, sa ato po na zhvilloj kanë apo po na pamundsoj kanë zhvillimin ekonomik të vendit. E jo kjo qeveri. Atëherë pyetja ime për tashi zaventës kryeministra se kryeministri s'qen ka këtu, është çka bëni ju? Me qenë se komunat po e zhvilloj kanë apo po e rëndoj kanë ekonominë e vendit, çka bëni ju? Përveç që shkojnë negociata me Serbinë, çka tjetër bëni ju? Pra, është një pyetje shumë legjitime, se ne e paguajmë shumë shtrajt në qeveri, e cila nga kryeministri morën vesh që s'po bëj ka pash asnjë gjë. Unë mendoj që për sa i përket ekonomisë, kur të diskutojmë ekonominë, duhet ta kemi parasysh një gjë. Së pari duhet ta diskutojmë modelin. Pra, është lajthike që të mendohet se ekziston vetëm një model ekonomie. Sepse pastaj në këtë model ekonomie diskutimi domosdoshmërisht, po që se pranohen kornizat e kësaj, atër diskutimi do tjetë një loj gare në mes të asaj se kush do tjetë më i mirë për brenda një modeli të caktuar edhe korniza të caktuar ekonomike, që në kuptëm kush është menager më i mirë i aspekteve të caktuar të ati modeli. Pra si që përmendi Zotit Thoqi, menagjimi, shtrimi rrugve, blokave, kush i ka shtrui pari, kush i dyti. Pra kjo është diskutimi ekonomik të kokën e kryeministrit, që është fare diskutimi ekonomik kur të këshirët në fund të fundit, është më shumë qështje e urbanizmit. Kur ta kuptosh që ekzistojnë më shumë se një model ekonomik, atëherë do ta kuptosh edhe se cili për atyre modeleve ekonomik, edhe bazuar në parimet kryesore politike, po edhe bazuar në rrethat një vend caktuar, mund të jetë më i suksesshëm për vendin. Dhe unë po ju them, nuk ekzistojnë vetëm dy modele ekonomike, siç e përmendi kryeministri, pra ose kapitalizmi i ekrë zhvatës që po të synon ta instaloj në Kosovë, ose centralizmi i ekstremit të majtë, po ka për brenda atyre një visër e gjërë e modelesh të caktuara ekonomike që i kanë përdoru shtetet të ndryshme, në kohrat të ndryshme, në rrethat të ndryshme, për ta zhvilluar vetën. Pra e vetëmi synim, kur flasim për modelin ekonomik, duhet jetë zhvillimi ekonomik, për shkak se zhvillimi ekonomik është e vetëmi a gjë pa alternativë. Ndërkohë që këtu, edhe të qeveria e Kosovës, e vetëmi a gjë pa alternativë është ekonomia e tregut të lirë. Por kur ti pyet çka po bëni për zhvillimin ekonomik, ta thon po ndërtojmë ekonominë e tregut të lirë. Kaq. A do të na sjellë ajo përfitime apo jo? Nuk ka kërkosh analizë. Ku do të shkojmë me këtë model ekonomik? Askush nuk ka analizë. Pra këtu na foli kryeministri për disa masa që i ka marrë, disa prej tyre ekonomike, disa prej tyre sociale që natyrisht kanë ndikim në ekonomi, dhe të gjitha këto ishin masa të cilat pa e pasur parasysh një lloj vizioni strategjik të kryeministrit, në mbetet të përfundojnë që janë masa ad hoc për të blerë një paqe sociale në kohë të caktuar dhe për të arritur një përfitim personal ose grupor në kohë të caktuar. Por jo masa të cilat e drejtojnë Kosovën diku ku qeveria vërtet dëshiron ta dërgojë Kosovën në rrafshin ekonomik. Dhe në këtë drejtim konsideroj që është e rëndësishme, te e të rëndësishme që njëri prej parametrave më të përfolur ekonomik, jo vetëm në Kosovë, por gjithkohë në botë, të mos kuptohet me këtë qasje jo kritike me cilën e përdor qeveria e Kosovës. E ajo është rritja e Kosovës.
rritja e brutoproduktit vendore, apo rritja ekonomike si quhet shpesh. Do të thotë kjo është parametri i cili merret si parametër bazë për analizën e zhvillimeve ekonomike brenda secilit vend. Pra i shihet rritja ekonomike dhe pastaj jepet një lloj vlerësimi të asaj sa ka pasur përparim apo ngjecje apo regres ekonomik të vend. Mirë, po kjo rritje ekonomike duhet të kuptohet paktën edhe të analizohet nga një qasje kritike dekonstruktuese. Se jo vetëm rritja ekonomike, po çka po rritet përbrenda asaj ekonomie, është po ashtu e rëndësishme për ekonominë. Por ndryshe, nëse nuk e dim se çka po rritet përbrenda ekonomisë, mund të lajthitemi, siç po lajthitet qeveria, siç po lajthitet nga njëra dhe deputetët e koalicionit qeverisë kur po i dëgjoj, që në bazë rritjes ekonomike po thonë që punët megjithatë kemi më mirë, për shkak se po shkojmë duke u rrit. Ndërkohë që ne në terren po e shohim për çdo që punët kemi edhe më keq, për shkak se varfëria po shkon të u rrit. Papuzia po shkon të u rrit. Pra më shumë po kemi biznese që po dështojnë sa atyre që po kemi të sukseshme. Dhe në këtë drejtim nuk konsideroj që kjo është përfitim ekonomik, apo rritje ekonomike. Kjo është regres ekonomik. Mirë po në përqindje, ajo dhe mund të paraqitet si rritje ekonomike. Për shkak se rritja ekonomike është ose reale ose nominale. Varet si e madhe. Nominale është rritje çmimeve. Po, kemi rritje çmimeve. Edhe në këtë drejtim, mbase kemi edhe rritje të transakcioneve financiare për brenda vendit, mes mallit edhe paras. Po shkak se çmimi është më i madh, po kjo nuk nënkupton se po blejmë më shumë. Kjo po nënkupton se po blejmë më shtrejt. Që nënkupton se po hajmë më pak. Që nënkupton se po ofrohemi më shumë. Edhe po dëmtohemi më shumë. Pra rritja ekonomike po na përkthehet në dëm ekonomik për ambistrit edhe për individet. A është kjo rritja se po e të qeveria? Qarta si po se po e mbron. Nga një studim që e ka bë miku im Besnik Vula, të cilit jam referuar edhe një deklarim më herët jashtë trendit ditës, ai ka ardhur në një përfundim pas një analize të zhvillimeve ekonomike, makroekonomike në Kosovë prej vitit 2008 deri në vitin 2011, ka ardhur në përfundim që në fakt konsumi i ambistrisë si trend për gjatë këtyre viteve ka mbetur i njëjtë, po ka mbetur në nivelin e njëjtë, si trend po flas. Për shkak se ka pas rritje dhe ngritje natyrisht, po si trend ka mbetur i njëjtë. Ndërkohë që investimet publike edhe investimet në përgjithësi kanë shënuar një rritje graduale. Pra këto investime publike, kryesisht publike, po flasë, nuk kanë qenë vetëm publike, po kryesisht publike, janë faktori kryesor që kanë nxitur rritjen ekonomike të vendit. Këtë rritjen e kësaj brutoproduktit vendor, pra, e kanë nxitur këto investime. Edhe përgjithësisht, do të thonë, konsumi i qeverisë, që quhet konsumi publik. Dhe duke u nisur nga kjo, atëherë nëse konsumi i ambistrisë mbetet në trendin e njëjtë dhe kemi rritje të investimeve edhe konsumit publik, kjo i bjen që në fakt ajo rritje ekonomike nuk po përkthehet në rritje të mirëqenieve qytetarë, pra nuk ka rritje të ardhurave individuale ose si fuqi blerëse. Pra si në anglisht quhet purchasing power parity, nuk po rritet për qytetarët e Kosovës. Po rritja ekonomike po rritet përmes investimeve publike. Tash nuk kam nevojë fare me fojë këtu për qëndrueshmërinë e kësaj rritje, për shkak se të gjithë e dimë që kjo është e paqëndrueshme pa edhe pa e pa mirëmbajtur. Po nëse e dekonstruktojmë edhe këtë pastaj, e shohim që në fakt këto rritje të investimeve publike janë si rjedhoi prej vitit 2010, të paktën drejt për së drejti e një projekti publik, që është projekti i autostradës, që e lidh ose supozohet ta lidh Prishtinën me Tiranën apo jo. Po çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që rritja ekonomike po përkthehet në rritje për disa, pra për një kompani në këtë rast, ose për disa kompani klientelistë të qeverisë, po jo domosdoshmërisht në rritje të mirëqenies edhe së fuqisë ekonomike dhe vlerësve të qytetarëve. Madje, në të njëjtin studim, Besnik Vula po ashtu vjen në përfundim pas analizës, se ato rritje të konsumit të ambistrive, në fakt jo duke u investuar nga rritja e kredisë në përbankat komerciale të Kosovës. Që i pjen, kush po përfiton në këtë rast, për ta thënë një gjuhë shumë të thjeshtë, po përfitojnë bankat komerciale, më shumë ti Prokrediti, Raiffeisen dhe pastaj tjerat, dhe po përfiton Bechtelenka. Pra këta janë përfituesit e rritjes ekonomike të Kosovës. Formalisht, realisht, natyrisht është edhe komponenta tjetër, persona që janë ulur prapa, që përfitojnë përveç pagave edhe privilegje dhe të mira të ndryshme financiare nga po ky model i ekonomisë. Ndërkohë që përsa i përket politikave ekonomike, keni dëgjuar që shumë herë sa e flet qeveria e Kosovës për politikat ekonomike, i kanë tri gjëra që i përmendin shumë. Pra janë investimet e huaja direkte. Na flasin për herë se si po marrin masa që tërheqin investime nga jashtë huaja direkte, të do të zhvillojnë vendin kështu me radhë. Ndërkohë që
sipas Bankës Qendrore të Kosovës, në vitin 2011, investimet e huaja direkte kanë përbërë vetëm 9% të bruttoprodhuktit vendor. Pra, shpresa e qeverisë së Kosovës. Këto investime janë kryesisht të përqendruara në pjesë të konsiderueshme të tyre, pra në sektorin e ndërtimtarisë, edhe pse në trend të rënjes nga më herët, pastaj në prodhimtari ku janë 18.8%, patrunshmëri 16.9% dhe në sektorin financiar 17.4%. Pra, asnjëra prej këtyre, përveç prodhimtarisë natyrisht, nuk garanton rritje të qëndrueshme ekonomike. Dhe nëse ky është projekti i qeverisë për rritje ekonomike, që bazohet në investimet tuaja direkte, të cilat shumica prej tyre po shkojnë në ndërtim e në patrunshmëri, atëherë faktikisht ne nuk do të kemi rritje ekonomike. Fare, e cila do të përkthehet pastaj në rritje të mirëqenies së qytetarëve. Është rëndësishme që ta kemi një model tjetër të zhvillimit. Ky model tjetër i zhvillimit është ajo që quhet shteti zhvillimor, i cili i merr masat dhe është aktër në skenën ekonomike për t'ja mundësuar rritjen e prodhimit, rritjen e sektorit privat, mbrojtjen e tij nga mbrojtjen e tregut për të qasjen në financa për të në mënyrë që kjo të bëhet e mundshme dhe të rritet të zbogljohet papunësia dhe njerëzit të zbogljohet. Jo, nuk është punë gjinoje, zoti Savileci, është punë drejte. Përfundoj. Diçka që ti nuk i drejt me marr ose me e dhon në këtë kuvent. Faleminderit. Unë po toleroj atë që ti ke drejt. Me këtë qeveri. Edhe veçanërisht me këtë parasitje të kryeministit që e pam sot, i cili me çdo kusht mundohet që madje edhe duke shndruar veten në palaçë, në një figurë që e shtin me kesh kuvendin, mundohet të ikë temës ekonomisë, natyrisht nuk mund të presim zhvillim ekonomik. Në rastin më të mirë, ky kryeminist na tregoi që është më i aftë mi shtru do pllaka më të mira, do sheshe më të mira në Prishtinë. Mbas sa këtë dhe bën. Po ky nuk është zhvillim ekonomik, pra po them. Faleminderit.